Lobi, tregon cili është momenti që t'ka gjeluzu që ndresa mas shumë t'i ty edhe cili është momenti që ti e ke gjeluzu që ndresa mas shumë t'i. Është shumë interesant mes dyve përshkak që para prakirsh dhe më thonë njofja e janë që ka qenë filimi në ullqen ku e di që ka gjelozu ditë e para kur ka ardhur në kom qenë skenë të punu edhe në fakt vishën me bu fotografi edhe këshirë kemi njësit tjetër po qatë e ka kuptu dhe më thonë botën edhe punën e time, edhe prej ati momenti dhe me thonë nuk ka pas në ndonjë moment që më ka thonë pse kjo apo ka gjelozu në atë aspektin. Nuk kam nevoj me gjelozu, asun, të e marë parasysh botën edhe rëtonat edhe jetën që e jetoj edhe që balafaqona me shumë qka. Puna e televizionit në ka mësu shumë, në ka sjellë shumë qka njetë edhe me kuptu ndështa shumë qka që mësë me pas gjelozi, po me pas një respekt shumë të madhe. Kur është respekti, atëherë nuk e besoj që duhet me pas gjelozi. A besimi krijohet edhe ndërtohet gradualisht. Duhet me pas besim, me pas një respekt, me pas një dashni, nuk ka nevoj për gjelozi. A më nëjëherë ke gjelozu? E kina i rast? Besëm që jo, po e pyty edhe që ndresëm njëjtë është dhe me thonë që jo. Nuk kom për çka, nuk kom pas për çka se ndështa edhe miqësia, edhe shoqënia, edhe rrethi, edhe gjithmonë se ahre që kemi qenë me një rreth dhe me thonë shumë shnosh që jo me fati dhe jo me shumë i lumë tërma ata njerës që cilë të rrethona që më këqyrin me një sytë tjetër edhe mu po edhe bashkëshortan. Okej. Lobi, të gjatë verës u transferove në Dugagjen, po prapë u ktheve në KTV, që ka ndodhe? Unë transferova në Dugagjen vetëm si producent i televizionit gjatë sezonës dy mujore të verës. Përshkak se një kafe me Lobin është dire sa unë kom fillu me një qëshorë. Në faktikisht emisionit edhe shikusit mundër me ditë që unë jëmë transferu, në kom punu në duka gjenë për një qëshorit, po emisionin një kafe me Lobin ka vazhdu dhe me thonë krejt qëshorin është transmitu në këtëve. Lobi si Lab ka pas një kontrat me duka gjenë si producent i televizionit, po një kafe me Lobin nuk është transmitu asë njëherë në duka gjenë. Për shkak se mbetet koa vizioni me një kafe me Lobin. Kështu që unë një eksperiencë bukur e mora, gjatë sezonës verës me një program që e ndërtova dhe që është transmitu vetëm sezonë të verës. Faleminderit shumë. Faleminderit e ju. Egzon, nëse i do është rritë kështë rastu, me cilën kongë kështë e thonë lamë të mirë?